Kujdes portofolin, borxhet do të grumbullohen kudo. Këto tre shenja duhet të përgatiten për telashe. Dashi. Në muajin e ardhshëm, Dashi do të ndjejë se shumë gjëra janë jashtë kontrollit për të. Ai do të varet nga të tjerët më shumë se zakonisht, gjë që nuk do t'i përshtatet mirë kësaj shenje të pavarur. Për shkak të vrullësisë dhe gjuhës së shpejt, ata do të hyjnë në konflikt me partnerët dhe bashkëpunëtorët e tyre të biznesit dhe për këtë mund të gjende në një situatë që të pushohen papritur nga puna. Përveç kësaj, ata do të shpërdorojnë para dhe do të veprojnë sikur nuk ka të nesërme. Ata do të shpenzojnë më shumë se sa kanë dhe mund të përfundojnë në borxhe. Bricjapi. Bricjapët përndryshe gjithmonë racional do të bëhen të pamatur kur bëhet fjala për financat në janar. Ajo që do t'i zhgënjejë më shumë është se do të përpiqen vazhdimisht të fitojnë më shumë, por nuk do t'ja dalin kur. Ata do të ndihen të mashtruar dhe në mjedisin e biznesit mund të gjende në konflikte, gjë që mund t'ju kushtojnë shpërblime dhe ngritje. Ata do të japin përshtypje në njerëzve agresiv të vrullshëm, gjë që është atipike për ata. Demi. Do të keni kaq shumë ndryshime sa nuk do të keni kohë për të pushuar, por gjithçka do të jetë e kotë. Sa po të përfundoni një detyrë, do të vi përgjegjësia dhe detyrimi tjetër. Do të jeni nën stres, të shtuar dhe disa borxhe të vjetra mund t'ju kthehen. Nëse kanë shpenzuar shumë në muajt e kaluar, do të ndjejnë tani dhe do t'ju mungojnë paratë, gjë që do ta kenë të vështirë sepse u pëlqen një mënyrë jetese më gjepsëse.